10 tetori, dita botërore e shëndetit mendor, u shoqërua me një aktivitet sensibilizues në qytetin e Shkodrës, që bëri bashk bluzat e bardha dhe nxënësit e shkollave. Mjekët ngren alarmin se nga vit në vit, shifrat e personave që vuajnë nga problemet e shëndetit mendor po rriten. Vetëm për veriun, janë mbi 4.000 pacientë që rezultojnë të kartelizuar. Kemi me mira njerëz që janë të kartelizuar dhe të që ndiqen rregullisht për problematikat e tyre që vinë në drejtohen në shërbimin tonë, dhe kjo e bën shërbimin tonë gati dhe të pamjaftueshëm për të realizuar nevojat dhe për të uar ndihmë këtij target grupi. Mjekët e vënë theksin me shqetësim tek braktisja dhe mungesa e përkujdesit që po tregojnë familjet ndaj këtyre personave. Pse por shkon të gurit të problematika këtyre smurë, sepse ka i tendens në rritje për t'i braktis këto smurë kronik, familjet po gjithnjë po dezintegrohen duke i lënd në këtu të shmoshuaj dhe të smurit me problemet të shëndetit mendor, dhe kjo e bën këta problematik shumë komplekse. Në spitalin psikiatrik të Shkodrës janë 50 pacient që trajtohen, ndërsa mjekët thonë se rastet sa vinë dhe shtohen për shkak të problemeve social-ekonomike, përdorimi të lëndve narkotike e të tjerë. Kohët e fundit është rritur edhe për shkak të situatës sociale, rritjes së vështirësive ekonomike, përdorimi të drograve nga rinia. Si pas Organizatës Botërore të Shëndetsis, me 60% të popullësis globale në punë, nevojitet veprim urgent për të siguruar që puna të parandaloj rezicet për shëndetin mendorë.